Tirana sot. Sot Tirana është padyshim jo vetëm qyteti më i madh dhe më i zhvilluar i shqiptarëve, por edhe motori i zhvillimit ekonomik të vendit. Pasi ka parë një transformim të përmasave të jashtëzakonshme, Tirana e sotme s'ka më asgjë të përbashkët me grinë e komunizmit. Ndërtesa të gjithë ngjyra, sheshet dhe rrugët që glojnë nga të rinjtë, jeta e pasur sociale dhe kulturore, baret, restorante dhe jeta e natës. Tirana sot ka gjithçka. Dhe është gjithçka.